Një shpërthim i fuqishëm ka tronditur në orët e parë të mëngjesit banorët e lagjes Voluta në qytetin e Pogradecit. Një sasi tritoli është vendosur në katin e tretë të një pallati, por fatmirësisht nuk ka të lënduar në njerëz. Lënda shpërthyese ishte vendosur në shesh pushimin e katit të tretë të pallatit, gati e barës larguar nga të treja hyrjet e apartamenteve të katit. Nga hetimet e para, dyshohet se sasia e tritolit është vendosur për një shtetas, emri të cilit mendohet të jetë Ledioni Salari, banor në katin ku regjistrua shpërtimi. Mësohet se ky shtetas ka vuajtur dënimin me burg në shtetin grek për trafikim të lëndve narkotike dhe kjo vepër penale dyshohet të jetë edhe shkaku i shpërtimit me eksploziv pikërisht pranë banesës së tij. Sipas banorëve të pallatit, shpërtimi ka qenë i fuqishëm dhe ka krijuar tmerre frikë të pamas. Ata shprehen të traumatizuar, por nga ana tjetër edhe të lumtur që nuk ka patur viktima, edhe pse tronditja ishte e madhe.